Nuk pritej, nuk figuroni në listën e Tiranës, ku do të kandidojnë Basha dhe Berisha? Në listën zyrtare që do të votohen nesër nga antarësia e Partisë Demokratike së kryeqytetit, mungojnë emrat e kryedemokratit Lulzim Basha dhe të ish-kryeministrit Sali Berisha. Po ku do të kandidojnë dy figurat kryesore të Partisë Demokratike? Kujtojmë se Berisha deklaroi se pasardhësi i tij, Edi Rama, u tërhoq nga kandidimi për zgjedhjet e 25 prillit në qarkun e Durrësit dhe shkoi sërish në Vlorë, ku dhe sot është deputet i Partisë Socialiste. Berisha tha se shkak është Lulzim Basha, pasi është përfolur se kreu i Partisë Demokratike do të kandidonte po ashtu në Durrës, por dhe emri Bashës nuk figuronte në listën e Durrësit. Sa i përket Berishës, kryedemokrati Lulzim Basha ka deklaruar se është i lirë të zgjedh vetë qarkun se ku do të kandidojë, duke nënkuptuar se nuk do të jetë jashtë listës së zgjedhjeve. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, si Basha ashtu dhe Berisha kanë qenë të përfshirë në listën e Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës.